Ardian Kodra, 50 vjeqë, ka që në një ditë pushime, kur e të rrethorës 13 është thirur të drejtoj blindi në fënëshës, drejtorovice së lejshës, ku edhe ka humë vërjetan. Rrethorës 11.30, banorët e zonës të të rrethorës, ka njoftuar policinë se në fshat një person po qëllon më armë drejt malet me plumba gjurëm lënës dhe se në mal është kryuar një vatër zjarë. Nga sa mësohet, policia ka më në zonë rrethnjorë me vënesë. Në momentin e parë, Efektiv të forcëve të rendit të drejtorisë së legjës kanë tentuar të bëjnë kapjen e 30 tjeqarit të shmë të identifikuar si David Shosja, person me probleme mendore. Por kjoj fundit, është futur në shtëpinet i Dukatqa dhe nga drejtarit e shtëpis ka sulmuar marmë zjarri forcët e policis. Policia legjës e gjendur për balë sulmit marmë zjarri ka kërkuar ndimon e fënëshës të shkodrës e cilja ka më rritur në zonë rëthores 15 një automjet i blinduar i fënëshës së shkodrës, drejtuesi e të cilit, ka qënë Ardian Kodra, është futur në fshat dhe pasi kam përritur të kështëpia dhe vitëqosjes, është ndaluar të këdira hyrëse o borrit. Në ato momente, 50 vjeqare, Ardian Kodra ka hapur dire në blindi dhe ka zbritur në toki vetëm. është dëgjuar një breshëria automatiku, nga ku një plumb blind shpues e ka kapur në brinjë, dërsa tre plumbat të tjerë kanë që luar autoblindën e fënëshës. Ardian Kotra është transportuar me shpeci drejt spitalit të traumës në Tiran, por plumbi i ka përshkuar mushkri dhe zemrën, qka ka bërë që 5 djetë vjeqarit të humbë jetën rrugës. Pas 34 orë luft me 3 djetë vjeqarin, forcë e trenea të, të mbëritur nga Tirana, kanë arritur të vë në pranga dhe vitësosjen, i cili i me qëllim që të shman kapje nga policia, i ka vën zjarën shtëpisëti. Ajo është kapur rrëth 300 metra e lërgë në momentin e arrestimet, mosuet se nuk a shfaqë rezistencë dhe se armën e krimet nuk a kishtë me veta. Kjo është vrasje dytë mbrënda një vite e një efektivit fënëshës e shkodrës. Në të tort vitit kaluar, nën në komisar Simon Gjetja, është vrarë më armë zjarë nga Arush Djarishta, në e ndodhur në oblik të shkodrës. Ku më pas, këj fundit pas 10 orë luft me Renean, është ekzekutuar mbrënda në banesën e ti.